Shtatit të shtatë, parimi i hetimit kryesisht. Organi publik heton kryesisht të gjitha faktet dhe vlerëson të gjitha rrethanat e nevojshme për zgjidhjen e çështjes. Unë besoj, po ndër ta mbaroj tani. Të lutem, me që jemi këtu ke ligji, ky nuk është një hetim kryesisht, i është me kërkesë të një antari të KQZ-s në cilësinë e kryetarit konkretisht. Po pra dhe do ta hedh në votë, nuk do ta bëj vetë, jo. Unë jam i qartë. Pra e kupton, e kupton. Unë jam i qartë që nuk e bëj dot vetë. Unë po ja kërkoj juve të nisë hetimin administrativ, duke kërkuar proces verbalet e mbylljes qendrave të votimit dhe listat ku kanë votuar njerëzit. Të gjitha qendrave të votimit. Për çdo zonë zgjedhore. Gjithë për çdo zonë zgjedhore. Gjithë Shqipëria numërohet në KQZ. Jo të numërohet, nuk thash numërohet. Po pra të kontrollojmë proces jo, verbal. Vetëm proces verbal dhe lista. Pra, ky nuk ishte për një propozim i hedhur në erë, po ky është hedhje në erë e gjithë e procesit zgjedhor. Ti nuk i thesh në erë, mos u bë me raks. Mua ka perëndit me hedhjen e erë, jo më ti, po. Kush e vën dyshim? Po të fala gazbar. Kush? Atëre kush është dakord me propozimin tim? Një votë pro kundër? Jo, ja, kishim dy votë pro takon. Unë isha pro. Isha pro. Atëherë edhe një herë më ndjes. Po. Kush është dakord për të hapur kutitë e votimit dhe për të marrë? Jo. Për... Po pra proces verbal. Po si, për të bërë tim po, për të hapur zgjedhjet në erë. Jo, jo. Të fala gati. Po ku është çorba? Kërkova shtip tash proces verbal. Hetim administrativ. Po, duke kërkuar proces verbal. Sjelljet që ka bër Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Duke kërkuar proces verbal. Përmendët disa shifra. Përmendët disa shifra, të cilat po, sipas jush kanë cënuar besimin e popullit. Po, në binjen time populli e di fare mirë se çfarë ka ndodhur, ata që shkuan në plazhe din fare mirë. Unë më fal, jemi në të njëjtën anë. Po pra. Unë kam ngritur dorën bashkë me ju, por tjetër gjë, të hetojmë në lidhje me shifrat ndryshme që mund të kenë dalë në Komisionin Qendror i Zgjedhjeve, dhe tjetër të hetojmë të gjithë procesin zgjedhor dhe të hapin të gjitha kutitë. Atëherë dhe seriozisht, ju jeni antari më i vjetër i këtij institucioni, ju e dini fare mirë se çfarë do të thotë të hapen të gjitha kutitë. Atëherë edhe një herë. Këto sjellje nuk do mbarojnë kurrë nëse do t'i bëjmë ne të gjitha këtu në këtë institucion. Atë që kanë bërë 90 KZZ dhe 5489 qendra votimi. Është kjo atëherë, ju thjesht nuk doni, ju nuk e doni këtë. Ju jeni shumë korrekt në fakt. Unë ti nuk e keni dashur asnjëherë Klement. Realisht, ju nuk e keni dashur kurrë. E thatë që në fillim që nuk më bezdis fare. Për para herët mendoja si kur në një gjë, mirë po, me kalimin e kohës nuk të lutem, ti duhet ta, jo, jo, duhet ta tregosht, që që vazhdosh palose deri në fund, ti nuk e doje këtë proces, nuk e do asë në këtë moment. Në këtë pikë, qëfar do të bësh, çdo gjë për ta sabotuar, e fundit fare, tashmë që erdhi në momentin më të fundit që ne do miratojmë rezultatet përfundimtare, ato përfundimtare dhe jo ato paraprakët që janë thënë rast pas rasti, për t'ju dhënë informacion qytetarëve. E kujton se po më çon se legjislacion. Jo, jo, për fytyrohet çfarë do të ishte ndodhur. Ma thuash ç'a çënia është? Të lutem, e gjykoja në moral, Klement, nuk është çështje nene ti gjen gazbardhi ti mund të flas moralisht, nuk ka lidhje me kë. Unë po bëj kujdes nuk po të përmendem, ha. Kush ka mbaruar kohën? Po pse kush e prisi etikën, pse më drejtohesh mua? Përse? Unë mundohem të flas, futeni gjithë. Të gjithë ju dëgjoj me respekt. Tash ju edhe një nuk e pranoni dot. Edhe ke fjalë ime duani të futeni. Atëherë për korrektes, unë jam dakord sot nëse do të ndodhë kohë për të bërë një hetim administrativ në lidhje me çdo lloj sjellje brenda Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, timen tuajën të secilit të çdo punojësi të rojes të derës që mund ketë vënë në pikpyetje. Po më është propozimi im marrë njëri, është propozimi im, më lë ta marrë në zgjedhje. Po që të hapë ju gjithë kutitë e Shqipërisë, nuk ju mbështes dot. Atëherë e thash, bila në një farë mënyrë u orientova dhe nga përfaqësuesi i subjektit, proces verbalet e mbylljes qendrave të votimit dhe listat për të verifikuar se sa është numri i atyre që kanë votuar. Kjo është kërkesa ime. Kush është dakord edhe një herë? Një pro, kundër? Katër nuk miratohet, vazhdojmë atëherë me rendin e ditës. Jo, kam unë një propozim tjetër. Të bëhet një hetim për të
i brëndshëm administrativ, ai që realisht nisë t'ju para se t'ju vinte ajo SMS-ja. O zotëri, falë se kontë, më atojmë tabelën, se s'ka lidhje këtimi administrativ me më atimin tabelës së Elbasanit. Aspekte të tik... Aspekte të tik karakteri. Jashtë e ditës, merë një masa, jemi në mesu diskutimit të qështë konkrete. Ju kuptoj të pare mirë. Po jo, më atojmë tabelën, ju kuptoj dhe në bas të